atë, nëse le themi elektorati islamik do donte ta ndëshkonte Recep Tayyip Erdoğan, diçka e tillë mund të kishte ndodhur dhe vitin e kaluar, Leonard, edhe pse me fitoj me vështirësi Erdoğan në raundin e dytë, por gjithsesi, nëse do kishte një mërzitje kaj të madhe në thonjza kundrejt politikanit i cili është gati për 20 vitesh në pushtet, herë si kryeministër, herë si president, mund të kishte ndodhur vitin e kaluar. Është edhe ky element që ju përmendni, pra fakti që do ta thoja shtes, fakti që edhe vet figura e tij, pra nuk është se ishte drejt për drejt konkurent në këtë garë, pra sepse dihet që dashje pa dashje ka ndërtuar një figurë të fortë emblematike në politikën turke për këto vite që ka qëndruar, edhe kjo ka të bëj pak, por vitin e kaluar ishte dhe një problem shumë serios me opozitën që nuk u ndje nëpër media, për vetë faktin se po bëhej një bum që ishte mbledhja e 6 partive të ndryshme, ku njëra nga këto parti në fillim u çua nga tavolina e përbashkët që këto kishin ndërtuar, pastaj u rikthy me këtë ngritje dhe rikthim të saj, solli një farë lëkundje të besimit në pra njerëzit ishin me pikpyetje nëse duan seriozisht fitojnë këto apo nuk duan seriozisht, pse po bëjnë këto lëvizje, këto luhatje të çuditshme, ndërsa këtë radhë nuk kishte diçka të tillë. Gjithë pjesa që votuan le të themi partitë të tjera opozitare zgjedhjet e kaluara, këtë radhë u bashkuan vetvetiu le të themi pranë opozitës. Marrim parasysh faktin se në Ankara ka fituar me mbi 60%, pra që është një rezultat super i thellë, shumë i thellë, pavarësisht gjithçkaje. Dhe këto janë tregues që njerëzit kanë kërkuar kanë kërkuar një person për këtë votojnë, le të themi, sepse vende si Turqia, Shqipëria, e demokracisë të brisht ka një lidhje shpirtërore me liderët, pra duhet të shohin dikë, të shohin një dritë, le të themi.